Ti instruktor i Policia, jogës. Privacia. Ti instruktor i jogës nesër, do dalim gjithë për jashta pas dreke. Në ora 6 mas dite. Okej, 6 mas dite. Atëherë lim. Ne gjithë do dalim me ata peshkirët tonë, batanijet tona, ti do na tregosh si do bëjmë yoga nesër gjithë fermerët. Ta bëjmë një aktivitet kështu, me u bë pak cheer up, me bë pak aktivitet fizik. Ti mendoj tash në kokën tënde si dush ti me na instruktu neve për yoga. Është ide interesante? Është e lezetshme, a? Jo, po si më, po unë jam tre herë mosha jo, dhe ma thonë ti mu këtë ide që unë më u gëzu, me thonë, më të vegjën se vedja. Po është interesant, apo jo? Do kënaqemi. Po jo më i zëmë të jena këtu kena me pa detyrat e kësaj, aty të yoga. Jo, kjo është diçka qejfi. Do të thënë, vend që të rrim gjithë ditën të bë muhabet, kena Të kry thonë punët. Ups. Kena kry punët, kena ngrënë, kena pi, s'kemi asnjë gjë tjetër për të bërë. Sa të i qehtëm, Do bëjmë yoga nesër. sa të i qehtëm. Kjo është një nga organizimet. Ma sollë të insektin. No. Kështu që në kokën tënde tani mendoj si dush ti që do na instruktosh për yoga. Pa diskutim, do ta mendoj, po Ha. asnjë hezitim. Thank you. Patjetër. U kry. Oh, sa qejf do jetë nesër. Edhe pse mendova që tashi. A? Edhe pse mendova që tashi. Si? A, dhe pse e mendova që tani si do jetë? Edhe di pse thash ty? Se di që nuk zhgënjem për të jem për këtë gjë. Është naivitet të besoni tash, të mendoni që mund ta gjeni. Është kështu naive fare. Se mos i kesh ti edhe thu kështu. Po, pa tjetër, unë... Aj ta kontrollojmë Erandin. Krevati, njastëkun, sundokun Po, në edhe qoftë se nuk e gjen, qa do bësh ti pastaj? një cigare do t'japim. No. O, bukur, bukur, bukur. O, Loron. Nuk së mirë në snjonën, në tuan. Belo. Ej. Nesër, zgjidhje veshë më të bukur për yoga. Do jetë qejf. Ose unë se ajo do lujme. Unë? Ti nuk e di se si e përjetojsh këtë dashuri të. La. Unë vetëm frët. Shllap, edhe shllap. Hop. Aty do të goja. Atje kur mund kërkoni lloj muzikë? O lok, Kishte muzikë, tani kena këty 2 orë. Si është ajo rejt? O lok të po Qa kena filma. bo 2 orë, bre. 2 orë kena kërcy. Ku ta rregulloj më? Shtaj orë dhe, shtaj. Pse, tamam, ç'është kjo shtyp? Si tash? Si tash, si to. Sa ke, sa ke, sa ke, sa ke, ku do vesh? Ku do Si tu, si tu. E besi folën kështu. Sa ke, sa ke, ha sa ke, ha sa ke, sa ke, fol, ha sa ke. Po e besi me folën? Jo, sa ke. A e bën po. Da, pse të po më da, unë kur ja kam marrë, ja kam dhënë. Kur shtërmohet, po. A pi mama? A po linë në bubë që ashtu? E do më pa mu si m'ja pe vjedhun. Ha? E do më pa mu, po thëmë, si m'ja pe vjedhun. Unë kur ja kam vjedhë, ja kam thonë, mërë që kam vjedhë. Po. Shko te imja te para. Ron, po si shku te imja e para i legen. Unë them që është dorë vajza ajo që ka bërë. Dorë vajza. Gani u betu. Vetëm diçka, unë jam e mvarun pe cigares edhe e di se sa keq është. Edhe kur s'ja kisha bo. Po, fiks. Ja kisha thonë, e bile në kur të isha pa cigare të shkojsha të kërkojsha asaj, se ajo më kupton se sa keq është e. Ti është pa cigare, e nuk o fer kjo. Unë nuk jam i varur nga cigara dhe nuk e kam marrë. Ti mund të bësh dhe një majmunllëkën ti marrish. Edhe unë jam ore e randit të ja dhash. Edhe unë jam orë e lënërës ja dhash prapë. Fol, hin pak në rol. Jo, jo, në në rol, se më një morë dikush të ishte në pesha për ata. E pesë, rafteli. Pesë janë apo më duket ti? O, ba. Boni zyn, janë as janë. Ja, roba ba, shishe. Yy, dolën e tjerat. Ej, Mirza, po unë që kam e pasur. Big Mama, Shiru ba, Big Mama është shefja e kuzhinës edhe pjatave nga nesër deri Jo, jo. në hanën. Edhe do i Unë caktoj mendoj që mi fermerën çdo thonë, ditë asaj. ata që i kanë redaksionit, i kanë thënë, You know. Ndërsa Elinara, Shi, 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 te pjesa e vesh tjera, pastrimit o nga jeta. venderis. Geta tjera, u gjetën. Roba banjën, shi, po unë fërkoj, o jeta. Pas ke pas plot. Ka, më ja, kur duan prapë ty, këto që kanë më të mirë, më dhe se pësë këto s'kishte. Këta të knaqin. Se kush e ka dorën shumë gjatë këtu. Nuri shtrihet tani atje poshtë. Që shumë të marrë ka, pra. Hajdutët? S'ke ça i bo, hajdutët janë... Po ma dhe ty t'i kanë vjenë. Paketa. Po edhe... Pa fund. Unë se shem ti si riu me dy paketa më gjep. I maj, ku do me vete? Kërkohen dorë maj. Tash ju bën tre palë, po dhe unë. Jam shumë maj telefon. Që që qa dorezash. Ka për të yoga nesër. Tamam. Ua, çorape të reja prap. E, po që kam... Po sa të Që bukura. kam e pasu, po ja po se të rozë, që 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 bëjë Elisabet, më. Këto janë tua, të jetë. Cilat dhe? Baj një, se mund të Që duhet. më jetë kur të më duhet. Po të duhet i barë. Baj, okay. Në rregull. Ata bokset e zeza baj, tujat janë. Edhe bikinit. Jo. Po, po, se s'më Jo, duhet jo. më për zotin. Njeri ka veshë si vesh do të më. Ora, po ta ketë marrë dhe nga njoni ka bimishte, ka pije, ka maru, ose ka... Po, po. Po, po. Odhin të shi, hajdutliku nuk është, është, është smunje, nuk është... Nuk dënohet. Të Kalcedonia. Ah, shumë bukura. Sa më pëlqejnë këta kështu me kështu detajesh. Moj, si do kemi dalë neve të shatërvanit sot. E di sa më vjen për qesh kur kishte thënë Roni si do e merrni shatërvanin brenda. Po, që shdo me ta? Fontin, si e tha? Ah, Ylli, e bore vesh ti pyetjen? Si do e merrnim shatërvanin brenda? A tha në jo. A tha në kush a? I ka thënë Esterit. Roni. Qarë? Përdhunuca, hajduta, gjithë gjona. Ai një nuk po solla unë, tha si dhe E gjeta këtu. mes tuaj. Po. Neve të dalim të gjithë fermerë, Opa, op, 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 ti mamica, bashkë me ato pipa. Jo, jo. Andrea flet me Limin me Ronin, na shef ne këtej. Puna unë e gjeta këtu. Të betohet para popullit që nuk do ta bëjmë më dhe do t'ja falim. Se qeshti ka Mos ja falni, mos ja falni. 10 paketa hajdutit, Seriozisht e kem. Seriozisht e kem. 10 paketa. Pasha zotin. Pes veci do të unë unë. Nuk e kom marrë. Ah, idiot, se thash se me vërtet. Thash, po jeme një që të marrësh 10, E rand, e rand, e rand, Edhe do e rand, A është e drejtë? e rand, Arand! e rand, e rand, e rand, Po. O, sa E rand, Ka një arsye. Shiko sa të bukur janë Big këto. Mom. e rand. Shiko Alba. Oh, sa seksi. Ah, Luka, shumë bukur. O motra do mi vesh ti. A do t'i veshësh? Kjo është ajo mrezh, mrezh, mrezh e speca. Do t'i veshësh, o mrezhis, na, na shkrive, na, na, na ke... A do t'i veshësh? Kjo është ajo mrezh e spirave. E mërë Federik në dosti. A kuptoj më rejë gjatë. Këtu as merret vesh kush vjedh dhe kush Ajo nuk vjedh rrjeta cigare. pra. Cila vjetë, qka për në të? Ajo pra që i mbahen to. Lumi edhe një kesh në brand. A bën të tu pra. Ose ajo e patateve që i mbledh patate. Shumë e bukur Ja është. do ta vesh. Mrezha është Ose tani për gjumë e vesh. edhe mbajtja e speca. Po rrjeta pra po them. E, e di. Ka dhe ngjyrë të kuqe. Po, edhe gjytë, ka të qenë. Po, bravo. Qysh i thojnë këtë? Rrjet. A rrjetë. Po. Po, jemi duke kërkuar. Gërmotare. Gërmotare. Në rast se se keni kuptuar, kjo është java e hajdutit numër 1 të cigareve, kush e ze vendin do të shpërblehet në fund të javës. Prandaj po vidhe kaq shumë cigare. Kjo lloj jave është shpallur nga kryefermerja. Mirë thash kryefermerja. Po. Po zemra, Po, po, kërko shkruaj me paket. kohë. Pse, pse kam qef tu, kam qef ja. Ose e ka fsheh poshtë Ju ka dyshekut. dhënë krejtve cigare kur e ka pasë o bo puna keq. Jo, mërë se si ka dhënë hiq, po Po pse është problema? siguro. Bëuni të zotët. Nuk është paketë ndryshe. Bëuni të zotët, mos jua vjedhin. Ha, e gjete? Pa edhe ti Po gjete. s'ke çfarë i bën paketave, s'ke si zbulon, duhet 24 orë të kontrollosh dhe prap nuk e gjen. Paketa është paketë. Kur thot Frederiku gërmotare. Ose ka fut me në një qese, ka hedh paketën edhe merre vesh ti. Në ra zarfi me lek. Se thash kush e ka marrë, mund t'i ketë fut me në një qese dhe ai gjeti. Paketën e ka hedh diku tjetër, shembull. Elenara, veç ty edhe Rondit ju pëlqen fare. Ne si kërkojmë. Jo, më zarë, po më si le, më si le, se i marrë. Ne si kërkojmë, ne i falim. Ne i falim, po hajduti do ta vjedhë. Ne ka për- Që zeza tjerë, që sa të mira janë këto. Ditën e fundit që do e kemi këtu. S'ka marrë gjë se beton për shpirtra e gjëra. Se do e bëj ditë fakirësh, do me thënë, më sjell shumë ashpër me gjithë, do marr shumë gjëra. Ta bëjmë të dyja, mbi marr paketa gjithë, gjithë ditën, mos me ja zbulu asnjëri. Do shkallojnë, Po. Do me thënë, në rast se je dakord, në sekret të dyja, çfarë ditë i bie? Ditën e diel. Ta mendojmë se është shumë e shpifur. Në rast se nuk je dakord, vetëm mos ma nxirr, unë do e bëj. Jo, më jo s'ka lidhje, po është e shpifur. Vetëm gjithë ditën me ju Më mu, Se ta prishësh gjithë të... Po, pa, të bëjsh Riku. O, të dy ata atje. Të dy. Të dy Ose, ju. ose, pa mujtë. Do në më marrë mua, e. E Randi doli pari, kjo e dyti, ti ke dali tretë. Se kam problem. Shiko, unë jam aty. O zemra, ma mirë një nga ato qese kështu Nga zi. qese? Ku janë? Ato aty te kuzhina. Te kuzhina pas kallke. Shive, mos ka naj ujë aty, al. Prit se do vjen. Ja. Unë dyshoj të Elinara si kam pa një ditë 5 paketa cigare Elinarës. Sa iku fytyra. Ka ata dyja kanë marrë, pik, marrë. Alba, po deshe. Atë e ke marrë ti që bën. Ju të dy. Është mirë. Se Elinara ka qenë edhe këta. Ju të dy. Jo, jo. Moti se këse ka për të keq, Shaka. Po gjithsesi prapë mendoj që ti. Mos u bëni merak, s'ka lidhje. Vërtet. Edhe këtë e kishim ma. Që kishim vjedhë vete. Po është do me thënë, është inteligente si.